postići kompromis i niko se neće obraćati iz srpske delegacije. Dakle, ono što je važno, to je da smo se borili za mir, za stabilnost, za kompromisna rešenja i zbog toga predsednik Aleksandar Vučić ostaje još izvesno vreme ovde u Briselu. Sutra, po povratku u Beograd, predsednik Aleksandar Vučić će se obratiti javnosti i bit će to jedno od njegovih najznačajnijih obraćanja javnosti ili, dakle, sutra popodne ili uveče. Hvala vam puno. To znači da će sutra biti... Nuk do të ketë deklarat të prezidentit të Serbisë Vučić, zoti Petar Petković sa bo ka thënë që do të qëndroj pak më gjatë në Bruxelles prezidenti Vučić, sepse ka luftuar për paqe, por nuk ka kompromis, nuk ka marrëveshje dhe do të mbaj një fjalim të premtën ose të shtunën presidentit serb shumë të rëndësishëm, nuk është era parë që e thonë natyrisht, ndër më të rëndësishmi në histori të Serbisë do t'i drejtohet popullit, ka thënë zoti Petković. Fytyra e tij ka qenë goxha e tensionuar në atë çfarë ai sapo ka thënë, pra nuk e kemi të qartë nëse kryeministri Kurti ose dikush prej delegacionit të Kosovës do të vijë këtu, do të provojmë të shkojmë tek hyrja tjetër për të pritur nëse kryeministri Kurti do të dalë ose dikush prej delegacionit të Kosovës. Jemi në kontakt me ta, por ende nuk ka do një indikacion se dikush do dalë, por nuk ka, pra, s'ka marrëveshje, s'ka kompromis, kryeministri...